Ndodhemi pranë deponisë mbeturinave në fshatin Sferk të komunës së Pejës, ku kjo deponi dje ishte kapluar nga zjarri. Nga ndërmarrja publike ambienti, kanë thënë se dyshohet që kjo ka ardhur si pasojë e veprimeve të personave të pandërgjegjshëm. Nga kjo kompani kanë bërë të ditur se kjo po e rrezikon sigurinë e punëtorëve dhe stafit të cilët operojnë në këtë zonë, si dhe shkakton ndotje të madhe të mjedisit. Kam qenë që të dejnë në ora 4 e diçka, dhe jam hipë dhe nelt atje. S'kom pa diçka që ka pasun diçka, diku ka ora 7 e diçka, kanë lajmëruar që po djegët. Në është e lonë me shumë keq kjo deponi. Kjo ka qenë për 5 vjetë, që 25 vjetë që të hudhet, është regionale, nuk ka, është e bartë me jopeja, ambienti për menaxhon, jo është me letra në KMDK-n, nuk di as vetë ku është, as qysh është, as kush është përgjegjës për çta. Na kanë lënë me një privat për mi shtym mbeturinat, me hap rrugë për me zbraz, që ashtu jemi të punu. Kryeshefi i ndërmarrjes publike ambienti Diedon Berisha tregoi për kallzo.com se janë duke ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm për lokalizimin e zjarrit. Ku ndezja e mbeturinave përmes gazit metan mundet marrë në lloj forme. Mundet me qenë edhe zjarrdhënie me qëllim, por mundet me qenë edhe për domethënë arsye të temperaturave të larta të cilat janë këto ditë. Për zjarrin e tashëm ne jemi duke e menaxhuar domethënë nga dita e djeshme, që kemi marrë domethënë informacionin në ora 7 për ndezjen e zjarrit, domethënë e fillimin e tij. Ne kemi filluar domethënë të bëjmë raportimet e menjëhershme, duke mos kriju panik në popull, dhe ditën e sotme jemi duke vazhduar me operimin e mbledhjes së mbeturinave, domethënë në mënyrë të rregull siç ka qenë domethënë edhe para që nuk kanë ndezja. Andaj jemi në fazën ku neve që kemi të planifikuar vend dosjen e tyre kamerave sigurisë. Andaj gjatë kësaj kohe do t'i paraqesim dhe do t'i kemi aty. Ndërsa nga komuna e Pejës kanë treguar se planifikojnë mbylljen e deponisë së vjetër dhe hapjen e një të reje me standarde europiane. Në fakt ka qenë një projekt i Bashkimit Evropian për financim të mbylljes së deponisë së vjetër dhe hapjes së një deponie të re, kjo mbyllja me standarde evropiane, që mos më pas rrezikshmëri për zgjemë, dhe hapja një deponie të re, por siç e dimë me vite kemi qenë në sanksionet e Bashkimit Evropian, dhe nuk kemi mujtë mi shfrytzu ato mjetet që kanë qenë ndame, dhe ne kemi pas pjesën tonë. Tash e kemi rinënshkruar marrëveshjen e re pas janë hek sanksionet e Bashkimit Evropian për Kosovën, po shpresoj që shumë shpejt ka me fillu mbyllja e kësaj deponisë dhe hapja e deponisë së re.